Ja ku jemi rikthyer në studio, do t'i themi mirëmëngjes drejtorit të Usaid në Shqipëri, Marcus A. Johnson. Mirëmëngjes e mirë se erdhe. Good morning. Përshëndetje, mirëmëngjes. Good morning. Do të flasim për ndihmën që Usaid jep në Shqipëri, kryesisht në sektorin e bujqësisë, por jo vetëm, sepse ndihmon dhe asiston edhe sistemin e drejtësisë në vend. Natyrisht ne ndodhemi në kulmin e reformës në drejtësi, po do ta nisim nga bujqësia për të ndalur më vonë tek drejtësia. Së pari, pse Usaid ndihmon fermerët? E dim që financon projekte edhe në fusha tjera, po pse fermerët janë të rëndësishëm? The reason that they are important is that they represent somewhere between 1/4 and 1/5 janë të rëndësishëm, është sepse ata përbëjnë 50% të popullsisë në vend. Dhe punësimi në bujqësi do të rrinte zhvillimin e ekonomisë dhe me futjen e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, bujqësia do bëhet gjithnjë e më rëndësishme. Për më tepër që bujqësia nuk eksportohen dhe rritja e bujqësisë do të ndihmonte jashtëmasën e ekonomisë. Çfarë ndodh konkretisht? Ku konsiston ndihma? Specifically, what we work in is citrus, and we work also with greenhouse vegetables, and we work in strawberries is another crop, both indoors and outdoors, and we also work with olive oil. Ne punojmë shumë me serat, me agrumet, por edhe me vajin e ullirit edhe me lule shtrydhet. Dhe ju thoni punojmë, po si ndihmoni ju fermerët shqiptar? Ku konsiston ndihma? I mësoni ju ata si ti marketojnë prodhimet e tyre, si ti bëjnë prodhimet e tyre më të shëndetshme për publikun, si ti shesin më mirë? Ku është ndihma konkrete që jep Usaidi? I would say both. Unë do të thoja të dyja. We have a large enough program. Ne kemi shumë programe. That we work both in finance and we work in agricultural development. Të cilat janë të dyja në financë, por edhe në financim, por edhe në zhvillimin bujqësor. Gjithashtu kemi edhe një komponent të tretë. For example, Agriculture University of Tirana. Ku bashkëpunojmë me Universitetin Bujqësor të Tiranës. The Slovenians in building a new veterinary lab. Ne kemi bashkëpunuar me qeverinë slovene për të ndërtuar një laborator shumë të rëndësishëm në këtë universitet. So just to follow up on that, within the finance component, which is probably more capital intensive because we're looking at supporting loans to farmers, both at the individual level through associations and all through agribusinesses as well. That requires obviously more capital. We work with private banks in that area. Për të ndaluar tek pjesa e financimit, ne kemi asistuar fermerët përmes projektit ton, që fermerët por dhe agrobizneset të marrin financim përmes kredive, dhe ne këtu bashkëpunojmë me bankat e nivelit të dytë në vend. I would say actually in terms of agricultural development, we work with the local NGO to provide technical services to farmers to actually improve their agricultural production and raise their standards, particularly in those crops that are going to be exported, which is the high value crops. Dhe ne sigurisht kemi bashkëpunuar me shoqata jo fytyrprurëse në mënyrë që ata të asistojnë nga pjesa teknike e fermerët dhe agrobizneset, në mënyrë që produktet e tyre të jenë nivel të lartë dhe në fund të arrijnë që të eksportohen. And one last thing I would say on this point is we're national. We work from Koplik in the north down to Zara. And we work in a range of agricultural products. So we try and realize the potential of Albania. Dhe ne jemi të shtrirë në të gjithë vendin, që nga Kopliku deri në Zar, për të kuptuar dhe për të nxjerrë gjithë potencialin që ka vendi. Sa janë fondet në total për bujqësinë shqiptare? Give me a little bit more specific. What do you mean by funds? Sa shpenzon Usaidi? Sa fonde jep në një vit? Ka një buxhet të caktuar? Right.
So currently we have about $20 million that we're investing in Albania at the moment. Our portfolio is valued about $20 million. Aktualisht portofoli jon për bujqësinë është rreth $20 million. And what I would say is that covers the full range of activities I just described, but also we're not limited to the traditional, this is for agriculture or this is not. We also, for example, work in tourism. And what I see in the immediate future is where you have the nexus between agriculture and tourism, that's a comparative advantage for Albania that it needs to be developed. Por kjo nuk nënkupton që ne jemi të fokusuar vetëm dhe specifikisht e bujqësia, ne gjithashtu kemi të përfshirë edhe turizmin si pjesë të suportit ton dhe të asistencës ton. I think I can even give you some examples of exactly what I'm talking about in that vein. Mund të jap dhe disa shembuj në lidhje me këtë pikë. Over the last few years, we supported citrus production down in Zara, south of Butring. And one of the things that we've done is we've supported them starting a community festival at the peak harvest time, the second weekend in December every year. Për t'u shpjeguar më mirë këtë, më lejonin që t'ju jap një shembull më konkret. Ne kemi mbështetur në Zar fermerët që ata të bashkohen një korporat të vetëm dhe të arrijnë që të prodhojnë në sasi të mëdha agrume në pikun e sezonit në pjesën e dytë të muajit dhjetor. This is a community that we started working with several years ago where we took a piece of land and planted different types of citrus trees to see which would grow best there. Bashkëpunimi jon ka filluar shumë vite më parë kur ne morëm një pjesë toke dhe bollëm atje lloje të ndryshme të agrumeve për të parë se cila prej tyre do të kishte më shumë prodhim. And we narrowed it down from 24 different varieties down to just a handful that were most commercially viable to grow on their land at that location. Dhe nga 24 lloje ne arritëm që ta ngushtojmë në disa lloje të cilat ishin dhe me cilësinë dhe prodhimin më të mirë. Edhe më të përshtatshme për tokën e Zarës. I would say that process took up to 5 years to identify those crops, but when you plant a tree, it's for 30 years. Yeah. Procesi mori 5 vjet, por ju siç e dini për që një pemë të rritet duhet 30 vite. Tani, do me thënë, nuk ka vetëm procese informuese, po ka edhe projekte konkrete. Për shembull, nëse dëgjojmë agrokapital apo agroweb, çfarë janë këto konkretisht? E ndihmojnë se fermeri thot, paktën mentaliteti i ne shqiptarëve është, fermeri thot, unë do punoj tokën, nuk di nga letrat, nuk di internetin, nuk i njoh, nuk i kam mundësit, nuk i kam aksesin. Për çfarë ndihmojnë këto programe, këto projekte konkrete? Absolutely. That's the other component. We do both agricultural financing and development. On the agricultural financing side, what we've done is we've invested in, with private banks, particularly with ProCredit and BKT, the establishment of 2 loan guarantee programs, which combined represent $15 million. So $15 million in agricultural loans can be made in Albania, of which this loan guarantee will support. Kjo është shumë e vërtet, tek pjesa e financimit që është shumë e rëndësishme për sektorin bujqësor, ne kemi bashkëpunuar me 2 banka të rëndësishme në vend, me fondin e garancisë dhe kemi lëvruar një fond për $15 milion për të mbështetur financiarisht përmes kreditimit fermerët dhe agrobizneset. Pra ju garantoni fermerët apo garantoni kreditimin e fermerëve? Banka jep kredi fermerit dhe ju garantoni me fondin $15 milion? Për ta kuptuar më qartë. Yeah, that's exactly correct. We guarantee a floor of 50% on the loan, so the bank will not lose any more than 50% if the loan goes bad. Ne put a floor on it. Ne mbulojmë një pjesë të kredisë, kështu që banka nuk humbet kredin dhe kanë më të lehtë për të kredituar më pas agrobizneset dhe fermerët. And so for that, we get a more favorable lower interest rate for the farmers and for the agribusiness. Dhe në këtë mënyrë dhe fermerët dhe agrobizneset mund të marrin kredi me interesa më të mira. Ka një numër të kufizuar fermerësh që përfitojnë nga ky program apo
janë ata të përcaktuar në bazë të asaj çfarë mbjellin apo çfarë prodhojnë? Ka kushte konkrete që duhet të plotësojnë fermerët për të përfituar nga kreditimi, apo kushdo në gjithë Shqipërinë mund të shkojë dhe të përfitojë? Every farm is eligible if they qualify, and so we have no artificial limits. And in fact, through another local NGO, we actually have developed a online application process as well, not only for those two banks, but for other banks. Sigurisht që të gjithë fermerët janë të mirëpritur që të aplikojnë dhe kjo është e hapur për të gjithë dhe në fakt përmes një NGO me cilën ne bashkëpunojmë ne kemi hapur kemi krijuar gjithashtu dhe një sistem online që lehtëson kalimin dhe kreditimin e fermerëve tek jo vetëm tek këto dy banka por edhe në banka të tjera. Po sa e njohin fermerët këtë mbështetje që Usaid jep për ta? Ka nevojë për një lloj ndërmjetësimi, ka nevojë për ekspert, e bën këtë rol shteti për informimin, ndihmon shteti në këtë lloj informimi për fermerët që ta njohin këtë mbështetje që ata marrin? Absolutely, we work very closely with the Ministry of Agriculture. In fact, I was just at an event yesterday with two medicinal and aromatic plants associations that decided to come together, and I had both the Minister of Agriculture and one of his deputy ministers that were there to see that take place, so that we're actually getting the industry and agribusiness and farmers to work together. Unë sapo isha dje në një event shumë të rëndësishëm në lidhje me bimët aromatike dhe ne aty kishim prezent përfaqësues të Ministrisë Bujqësisë, Ministrin e Bujqësisë dhe zëvendësministrin dhe bashkëpunimi jon me Ministrin e Bujqësisë është shumë i ngushtë dhe unë jam shumë i lumtur kur dje pash aty se si dy shoqata të rëndësishme u bën bashkë në një për të stimuluar dhe për të ngritur potencialin e bimëve aromatike në Shqipëri. Me që jemi tek bimët medicinale apo aromatike, ministri ka thënë dje që 70% e tregut amerikan janë të kapura nga Shqipëria. Është vërtet kaq e mirë bima medicinale shqiptare sa tregu farmaceutik amerikan e dëshiron dhe e kërkon? Duket gati e pamundur kur mendon një vend kaq i vogël si Shqipëria të mbulojë një Albanian sage and lavender? Yes, well, I would say specifically in the case of sage, it's 90%. Dohet të korrigjoja sepse në rastin e sherebelës është 90%. Yeah, I think that the U.S. is a market for MAPs, as we call it, and that's why we're concerned about making sure that it meets those standards that the U.S. has set so that they can be imported. Doja ta konfirmoja këtë që BAM ose bimët medicinale, siç i quajmë ne, ka një treg shumë të mirë në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe ne po sigurohemi që ato të kenë cilësinë dhe standardet që i kërkon ky treg. So in order to invest in Albania, what we are doing is to work with farmers and farmers associations to meet those standards, and we need the support of the Ministry of Agriculture to recognize those standards. Dhe ne sigurisht që po kemi një bashkëpunim të ngushtë me ministrinë dhe mënyrë që fermerët dhe agrobizneset ta njohin këtë standard dhe të arrijnë te ky standard. Ju thatë pak më parë lule shtrydhja, sherebela për shembull që ka 90% tregut, po janë të ndara në bujqësinë shqiptare sektorët ku investon ose ku ndihmon Usaidi, apo si blegtoria, si bujqësia, si agropërpunimi marrë njësoj vëmendje dhe ndihmën e dur, apo keni deg preferenciale ku thoni sherebela dhe do përqendrohemi këtu? We've supported dairy. We support all agricultural sectors, including livestock and dairy, as I mentioned. What we're particularly focused on are those agricultural products that have the potential for export.
that's the maximum value that can be gotten. So that's where our focus is. Fokusi jon ka qenë përgjithsisht në gjithë sektorët e bujqësisë. Ne kemi investuar në blegtori dhe ashtu si dhe në disa sektorë të tjerë që unë i përmenda më përpara. Ajo çfarë ne duam dhe kërkojmë është që të mbështetem tek disa produkte specifike, të cilat mund të eksportohen në tregjet ndërkombëtare. And so as a part of that, what we do is we work with export promotion. And also that requires us to work with the Ministry of Agriculture to go to other countries to promote Albanian products. Ajo çfarë ne po bëjmë në bashkëpunim edhe me Ministrinë e Bujqësisë është që të promovojmë produktet shqiptare në tregjet ndërkombëtare. Ashtu se kurse ju e thatë, ka shumë fusha ku Usaid ofron ndihmën në Shqipëri, një ndërto është edhe drejtësia, po ku konsiston konkretisht? Our support, like I said, consists in a range of products and with a range of farmers. We don't identify a particular geographic area. We're looking mainly at those businesses that are export-oriented in particular. She already just... ne e kemi të fokusuar mbështetjen tonë të gjitha bizneset dhe të gjithë sektorët që kanë mundësi zhvillimi. Por Usaidi ka fokus edhe sistemin e drejtësisë. Gjykatat ndihmon në përmirësimin e punës në gjykata, financon programe apo sisteme modernizimit të gjykatave. Si është kjo në raport me bujqësinë? Financiarisht ndihmohet më shumë bujqësia apo sistemi i drejtësisë? So we don't necessarily make the distinction because, for example, 60% of all the legal cases in the court system are land-related, and therefore directly impacts agriculture by not having a better judicial system. Sigurisht që kjo lidhen ngushtësisht edhe me sektorin e drejtësisë, duke qenë se pjesa më e madhe e çështjeve në gjyq janë të lidhura me çështjet e pronësisë, të cilat ndikojnë më drejt për drejt fermerët dhe agrobizneset, pa cilat ata nuk mund të zhvillohen. One of the issues that we have with agriculture here is that it's so fragmented. The individual plots of land are so small. And in order to have economy and to lower the price of agricultural production, you usually need larger tracts of land under the same crop. Një ndër problemet kryesore që bujqësia shqiptare ka është fragmentarizimi i tokës. Dhe problem është që ne nuk kemi këtu në Shqipëri një sipërfaqe të mëdha toke ku produktet apo kulturat të ndryshme të mund të kenë një prodhim më të madh. So one of the ways that we, in a sense, get around this current issue, because time is of the urgency for agriculture, is that we work with associations to get different farmers to coordinate production, to essentially grow the same thing, even though they have separate pieces of small land. Ajo çfarë ne po bëjmë është që përmes të shoqatave të tjera të kemi një koordinim të kohës, sepse koha është urgjencë në bujqësi, në mënyrë që edhe në këto sipërfaqe të vogla toke fermerët të mbjellin kultura të ngjashme. And another technique that we use is the promotion of greenhouses, where we raise the production of even small pieces of land. Një teknik tjetër që ne po përdorim është shtimi i serave, ku mund të prodhohen sasi të mëdha kulturash në sipërfaqe të vogla toke. Por që të ecë bujqësia, në Shqipëri duhet funksionojë edhe drejtësia. Duhet të nxitoj politika shqiptare me reformën në drejtësi? Well, I mean, you plant a crop every day, it gets harvested at a certain time, so I wish it was already done in terms of justice reform. But we have the situation we have. Ju e mbillni një kulturë dhe prisni më pas që ajo të jap frutet e saj. Sigurisht që unë do kisha dashur që frutet të ishin dhënë, por shpresojmë që kjo të ndodhë së shpejti.
Ishte kënaqësi që ishit Ne të të falenderojmë. Ju falenderojmë për ndihmën që ofroni për fermerët shqiptar dhe për çdo lloj mbështetje tjetër. Jo vetëm për bujqësinë, por edhe për drejtësinë. Ishte Marcus A. Johnson, drejtori i Usaidit në Shqipëri, folëm për ndihmën që ky organizëm i Shtetit Amerikan i jep për bujqësinë shqiptare dhe jo vetëm. Ishte emisioni 7:05 për ditën e sotme. Edhe për këtë javë ne do takojmë të hënën në 7:05, kalofshi një fundjavë sa më të mbarë. Mirupafshim.